Jo, kallë që zgjen me shpirt, kallë zënë me shpirt. Me shpirt si domos. Po vetëm me shpirt e kam babo. Me shpirt si domos. Jo, ti nuk po zihesh. Jo, jo. Me shpirt të pastë. Jo, s'zura po. Jam. Un po disha të kisha pa do e përcaktoja, po s'besoj se e para prime, nuk besoj që zihesh me shpirt. Unë i bëj vetëm me shpirt zënë. Un po të zihem. Kujt i thotë i bëj me shpirt zënë ata? Jo. Po këto, e di që e di që apit ishte kjo. Sigur më ka par nga 10 vjetës zhjet gjërë dhe. U ti zua ti zhjet, unë të pas vjetë, të pas dhe par vjetë, të pas. Lej, lej, mës devija më bejnë. Ku ti zua ti? I thash, i thash atit. Ku ti të regohë ti që ke shpirt pas? Jo, po ti po zhjesh me mu, që ta duptoj e gra që ti e kemi e gra. Po kupto, pra, s'po kupto, nuk është a i. Të ilbi. Ku ti thu dhe më nga ku? Kamera, po gjivu. Po shkot para kamerës. Janë kamerat e këmurë. Të dëgjoj gënjeshtër ka shkaq mostruose. E një do i big up, i big up. Ti vlen për atje. Me gjitha të ti bërë dhe pat me të, se do me mgodit prapë mu. Ja, shkove atje. E kape drejqe mori. Ej, po kujdes e. Po që kemi uzime të se kemi unë të kjena të. Qo? Italiane! Adesë? Është shurdhur, shurdhur të përkatë. Ja, prish bosës. Kjo të regon që së shurë e 12, këtër në vejë? E, u të përkërtesë të të kërtëva bje. Kam pas kërcu në para i vidi së përkërtesë. Tu më falë Amerikano. E, nuk është mirë të Hollandit. E kështë në bukë të gjopë, Lali. Këtu në Shqipëri e ke plenë? Po, po, më shimë. Kam anë e ujë. Shiko që këtë, shko sa delay ka njëri të tjetëri. E, në apërgjës. Kam përshtypje më se kam përgjës. Tu balje rokë, rokë, tu gjokë, bejzë, bojë. E qim vetëm të, e qim vetëm të, pastaj tjera djanë. Po më mi kuske, asë gjësë gjë vazhdo, pastaj. Ma thej që pati, jo fërshëm. Edhe pasqyra, edhe pasqyra. Po përgatisim një disk me blejzërit veshaj. Vetëm që ata janë...